Buongiorno miei amici italiani. Oggi vi voglio insegnare un po' di albanese tramite una canzone molto famosa di Vasco Rossi. Seguitemi. Vediamo il testo. La prima strofa comincia con E. In albanese lo stesso, E. Poi continuiamo. Vuoi da bere? In albanese, dëshiron të pish, dëshiron të pish. Vieni qui. In albanese, eja këtu, eja këtu. Possiamo anche usare hajde këtu, hajde këtu. Tu per me. In albanese, ti per mua, ti per mua. Te lo dico sottovoce. Ta them me zë të ulët. Ta them me zë të ulët. Amo te. In albanese, të dua ty. Come non ho fatto in fondo. In albanese, ashtu si nuk kam bër në thelb. Ashtu si nuk kam bër në thelb. Con nessuna. In albanese, me askënd. Resta qui un secondo. In albanese, qëndro këtu një sekond. Qëndro këtu një sekond. Continuiamo con l'altra strofa. E, lo stesso è. Se hai bisogno. In albanese, nëse ke nevoj. Nëse ke nevoj. E non mi trovi? In albanese, dhe nuk më gjen, dhe nuk më gjen. Cercami in un sogno. In albanese, më kërko në një ëndër. Më kërko në një ëndër. Amo te. In albanese, të dua ty. Të dua ty. Quella che non chiede mai. In albanese, ajo që nuk kërkon kur. Ajo që nuk kërkon kur. Non se la prende. In albanese, nuk mërzitet. Nuk mërzitet. Se poi non l'ascolto. In albanese, nëse pastaj nuk e dëgjoj. Nëse pastaj nuk e dëgjoj. L'altra strofa. Sei un piccolo fiore per me. In albanese, je një lule e vogël për mua. Je një lule e vogël për mua. E l'odore che hai, in albanese, dhe aroma që ke, dhe aroma që ke. Mi ricorda qualcosa? Vabbè. Më kujton diçka. Më kujton diçka. Non sono fedele mai. In albanese, nuk jam kur besnik. Nuk jam kur besnik. Forse lo so. Ndoshta e di. Ndoshta e di. Quando sento. In albanese, kur dëgjoj. Kur dëgjoj. Il tuo piacere che si muove lento. Kënaqësinë tënde që lëviz ngadalë. Kënaqësinë tënde që lëviz ngadalë. Ho un brivido. In albanese kam një dridhje. Kam një dridhje. Tutte le volte che il tuo cuore, çdo herë që zemra jote batte con il mio. Rreh me timen. Rreh me timen. Poi nasce il sole. Pastaj lind dielli. Pastaj lind dielli. Vediamo l'ultima strofa. Ho un pensiero che parla di te.
Kam një mendim që flet për ty. Kam një mendim që flet për ty. Tu të muore, ma tu. Çdo gjë vdes, por ti. Çdo gjë vdes, por ti. Sei la cosa più cara che ho. Je gjëja më e shtret që kam. Je gjëja më e shtret që kam. E se mordo una fragola, dhe nëse kafshoj një lule shtrydhe, dhe nëse kafshoj një lule shtrydhe, mordo anche te. Të kafshoj edhe ty. Të kafshoj edhe ty. Bellissima canzone, vero? Adesso lo ridico soltanto in albanese tutto il testo. E dëshiron të pish? Eja, hajde, këtu. Ti për mua, ta theme zë të ullët, të dua ty. Ashtu si nuk kam bërë në thelb me askënd. Qëndro këtu një sekond. Eh, nëse ke nevoj dhe nuk më gjen, më kërkon në një ëndër. Të dua ty. Ajo që nuk kërkon kur, nuk mërzitet, nëse pastaj nuk e dëgjoj. Je një lule e vogël për mua, dhe aroma që ke më kujton diçka. Unë nuk jam kur besnik, ndoshta e di. He, kur dëgjoj kënaqësinë tënde që lëviz nga dalë, kam një dridhje, çdo herë që zemra jote rreh me timen, pastaj lind dielli. Kam një mendim që flet për ty, çdo gjë vdes, por ti je gjëja më e shtret që kam, dhe nëse kafshoj një lule shtrydhe, të kafshoj edhe ty. Se ti piacciono i miei video, iscriviti sul mio canale Viola DJ, la pagina Facebook Let's Learn Albanian, gruppo Facebook Learn Albanian with Viola, Instagram Learn Albanian with Viola, Twitter Al with Viola. Se vuoi scrivermi una mail, puoi scrivermi su questo indirizzo, che è il mio cognome, gilbegai@gmail.com. Potete anche trovarmi su TikTok Learn Albanian with Viola. Grazie a tutti!